Tu e kemi me ne. Më në Ramazot i Kastrati dhe faleminderit shumë që jeni në edicionin special. Mirësevgjë Gjej, përshëndetje. Besoj një ditë e lodhshme sot ka nisur procesi regjistrimit, një proces i cili ishte përfolur që kohë të gjatë për disa pengesa u shtye më në fund arriti që të filloj. Si shkoi sot si proces? A pat pengesa, cilat janë rezultatet e para që keni marrë nga puna që është bërë ditën e parë në teren? Po, unë e shfrytëzoj rastin mi falendëruar gjithë ekipet, domthonjë që janë në teren që kanë qenë sot, po ka disa vite që jemi përgatitur për këtë ditë, themi kështu, sepse projekti i regjistrimit është i tillë që nevojitet disa vite. Është një kriter, një rekomandim ndërkombëtar që thotë 5 vite përpara filloni përgatitjet. Është shumë kompleks, sepse vetë natyra e regjistrimit, domethënë, nuk shkojnë njerëzit te regjistruesi, por regjistruesi shkon te secila ekonomi familjare. Në fakt shkon përveç ekonomi familjare te çdo objekt që është mbi tokë, më shumë se 3-4 metra katror duhet vizituar. Kësaj kur jashtojmë edhe pajiset, teknologjinë, edhe trajnimet, edhe gjetjen e ekipeve nga ato zona, zakonisht nga ato regjione, ka sfidat e veta. Sot, dhe me thonë, zyrtarisht ka filluar regjistrimi i popullsisë dhe do të zgjatë deri me 17 maj. Këto ditë, regjistruesit nga përvoja e vitit 2011, po vendet që kanë zhvilluar regjistrimi kote fundit, vite e fundit, dhe me thonë, është e nevojshme 2-3 ditë e para regjistruesit të shkojnë në zonat e tyre që i kanë definume, pa ato zonat nuk duken kështu me sy, njërë vizuale, nuk kanë dhe një kufi, po në hartë duhet të identifikojnë, edhe që mos përzien me kolekte, gjitha këtu janë teknike, po është mëse nevojshme. Njëkosisht, regjistrues këto ditë shpërndajnë letë palosje, një letër informuse, një letër kontaktuse, që tregojnë, unë jam regjistruesi, do t'jem këto ditë këtu, do të bëhet regjistrimi, sepse është një praktik një e tillë. Dëmëhon, këto ditë, regjistrues, dëmëhon, deri 3-4 ditë, kanë më njëftu me zonën me qarkën regjistrues. Tek janë e ashme, dëmëhon, fillon ta më intervista me qytetarë. Pra, është një fazë para përgatitore, po thoni që të njësë ajo e vërteta? Po, sikur po themi juve, të që me një zonë, në Dardania, po nul pjanë, po nuk dëmë ta kalësh atë kufirin ku e kjeti, nuk është administrativ, nuk duke ti qëko veç në hartë, katën e 5, themi, deri këtu ti e kje, katën e 6 e ka një regjistrues tjetër, duhet me definu qartë, dhe më thonë, e ka nevoj, dhe më thonë, mu adaptu me zonën që e ka. Edhe këto informacione që lijen të qytetarët janë mësët e nevojshme. Pra, informohen qytetarë që regjistruesi do tjetë këto ditë në këtë lagje, dhe duhet të jetë në shtëpi për të përgjigjur pjesësorve. Po, edhe lijet një letër kontaktuese regjistruesit me numër telefoni, sepse në ditët pasuese kur të fillon regjistrimi, jo gjithë që janë gjatë ditës në shtëpi, sepse dim na ditëve të punës sidomos, qytetarët mund të jenë tan ditën në punë, dera shtëpisë banjes është e mbyllë, por regjistruesi e lën një letër informuese që tregon, "Ky është numri i telefonit, emailin në rast se ka nevojë me kontaktu ndonjë ditë tjetër apo gjatë vikendit." Se regjistrimi do të zhvillohet edhe gjatë ditëve të vikendit, e kena pa në 2011, edhe shtetet tjera, për shkak kanë vënë një gabim që kanë pushu gjatë vikendit, ne kena marë mësim edhe nga këta tjerë, që gjatë vikendit, nëse një persona, për një ekonomi familjar, gjatë ditëve të punës, s'ke mujtë me e kontaktu, gjatë vikendit, sigurisht do t'a kontaktu. Jashtë orarit, zyrtarë, pas orës 16? Punohet deri në rënjën e territ. Ne kemi kështu... A shëzë gjatër dita? Po, me terë, po e mirë, mirë, se ky periudhë është i mirë. Sepse e di kur kanë qenë propozimet për zhvillohet regjistrimin në pikun e verës, që nuk rekomandohet, o strikt, edhe në pikun e dimrit. Sepse regjistrues do të shkojnë në territuaj ndryshme, ka nevoj për logistikë, për mbështetje, edhe nga njëherë dimrat din me qenë të ashpër. Është koha optimale, do më thonë moti, klima, është shumë e përshtatshme, asë nuk është nxehtë, asë nuk është ftoftë. Edhe lutje qytetarë, do më thonë, kur vinë regjistrues në banesë shtëpi, nëse kanë mundësi mi pranu mrena, sepse regjistrimi bëhet me tablet, edhe pa ka vështërsime nejtë në kam, në koridor aty, nëse nuk pranohet në shtëpi. Zgjatë shumë, 50 minuta diku ishte. Po, dhe një pita besoj që eksistan të qytetarë të këtë. Po, nuk e kemë, se jemi në teren gjdo mujtë, gjdo javë, jemi me anketa orientime, por nëse ka sfida, dhe me thonë që dikush nuk pranohet në shtëpi banes, nuk është problem, po të zbretë me një ulësit dikun, sepse është mirë me pas një vend përshtatshëm që regjistruesi kur zhvillon intervistën, ai që jep dhënat qytetari, të shiqoj çfarë po plotëson regjistruesi, sepse është shumë e rëndësishme me pa i vetë, sepse nuk ka mundësi pastaj me intervenuan, as regjistruesi, as qytetari nëse dhënat dërgohen. Me një fjalë, nëse sikur se deklarata në polici kur ta jep dikush,
Pra pasi të plotësohet komplet formulari, para se të aprovohet ose të dërgohet në adresën e caktuar, pasi të konfirmohet, i tregohet qytetarit se çfarë ka plotësuar apo? Gjatë plotësimit. Se janë shumë. Ai lexohet edhe një herë në fund ajo? Shumë module, po jo, po themi kështu. Nëse pyet data e lindjes, po themi 4/15/1980. Po mirë është, ai të kalon jetën. Kështu në çet mënyrë kena. E mendova mos i treguat edhe një herë në fund. Jo se merr kohë. Ta konfirmuar nëse ishte sakt. Merr kohë ajo. Merr kohë se janë dikon rreth 500 e diçka pyetje në pyetje opsione, domethënë merr kohë ajo. Po sa të kryet intervista, resursi shtyp pullën send, që themi ne. Dërgo më një herë, edhe dënat vinë databazë. Dënat ende nuk janë finale, sepse mbikëqyrësi ka për detyrë mi kontrollu disa fusha të caktuara. Po edhe mbi këqyshin nuk ka drejt me ndërhyjnë një pëtësor, po vetëm në komente. Ta themi nëse e shomi një iri apo një ere, 20 vjetë, ka 4-5 mijë, dhe nuk është logikshme, është një gabim, mund t'i ketë 30 vjetë ajo, ose diqka. Gabimet logike dhe mund ndërhyjnë mbi këqyshin, po me komente anësh, pa ndërhyjnë në pytjet dhe mund që janë plëcuan. Pas ta është një grup tjetër, dikon rrët 20 vjetë që kam i kontroluan, gjitha pytjet nëse janë regull, pas asaj verifikimi hynë databazë. Sa është numri i personave që janë të angazhuar për ta kryer këtë proces? Ka ekipe të ndryshme, dhe më thonë grupe të ndryshme, nga regjistruesi, mbikëqyrësi, komisionet komunale, dikun janë rreth 300 vjetë nga komuna, statistika me 160, edhe disa organizata OJQ, edhe institucionet tjera, edhe policia do tjetë anash për me asistu në rrasë se ka nevoj pa tjetër me intervenuun, po në përgjësi pa policinë, dhe më thonë, jemi dikon rrëth 5.000 vetë, njëjtë në kohë. Qëka konsideran një sfidë, ose cila përjetën që tjetë sfida kryesore juaja? Sfida kryesore do tjetë registrus, për shambull, janë të reja, që nuk ka një përvoj. E janë trajnuar? Po, janë trajnuar. Ne kemi pas 5 ditë trajnime, për registrus e mbikëqyrës, shtetet tjera kam pas nga 2 ditë, edhe Kroacia për shambull ka pas vetëm 2 ditë ata online. A ju besohet regjistruesve, për shembull nëse ka ndonjë shtëpi larg diku në një fush, në një fshat, diku themi shtu në një mal, që pritojnë të shkojnë atje, ose për shembull të harrojnë ndonjërin prej banesave në një hyrje në katërt e sipërme? Është zhvilluar një sistem. Ne që si verifikohet kjo, si monitorohet kjo, po. Si përmirësohet kjo, nëse nuk lajmërohet vetë popullata, si themi, kështu krye familjare, ose dikush nga antarët e familjes, që keni harruar. Aplikacioni, dhe më thonë që është në formë digitale, ka një hartë digitale. Është harta fizike për çdo rast, po harta digitale. Në hartën digitale, çdo objekt që është mbi tokë, është ka një kod, një numër. Edhe aktualisht është me ngjyrë të kuqe, derisa resursi shkon të zhvillojë intervistën. Nëse ndodhë që gjatë intervistës, ndërprejet intervista, për arsye ndryshme, ka me shku dikun, ka ndodhë një rast, jetë në gjyrë protokoll, që të regon e ndë nuk është kry intervista. Nëse kry intervista, në dërgon send, atëherë dhe në gjyrë e gjerber. Ne e dim dhe me thonë që regjistrusi e ka kry intervistën. Për shembol, nëse ju e një regjistrusi, keni 50 asi pika në gjyrë të kuqe. Çdo ditë që e hekni nga një, ne e dim dhe thonë sa janë regjistruan. Nuk ka mundësi me anashkaluan. Po ju, a i dini edhe ato nëse ka levizje ndrem të adresave, vendbanimeve, shtëpive të reja? Neve nuk nga intereson njerëzit mrena aktualisht, neve nga intereson banesa shtëpia. Regjistruesi ka për detyrë me hynat shtëpi, ma ndekë për të hapë derën, e shetë dhe më thonë sa banor janë. Se banorët mrena mund të ndryshojnë adresën, nuk është problem. Pra të gjitha shtëpit janë në sistem? Në sistem, çdo objekt. Edhe ne kena një kontrol nga qendra atje, se rrisut dhe dalin nga ora 9 më njëzë, kena thonë, mos shkoni para orës 9, se... Janë fjetë. Po e zdrojtë herët. Po, mund t'ju ofrojnë më njëzë shumë herët, kështu që mas orës 9, dhe i në mbramje. Sistemi vetë gjeneron atje, për shumë, dhe t'jenë 2600 rrisut në teren. Në ora 10, nëse shqyqojmë na, mund t'jenë 500 vjetë që janë dhe skandal prej shtëpijisë. Ne prej qendrës e kemi. Se është sistemi GPS, dhe më thonë, që i kontrolon rejistrusit. Edhe nëse rejistrusit ju që jetë ceket, është një shtëpi, dy apo disa shtëpi, kritësisht largë atje, priton rejistrusit, ne dim nësa i ka tentu më imbushën nga distanca, e për cilëmi, dhe me GPS, që se GPS zakonisht 10-15 metra mund t'ja huqë, por nuk t'ja huqë me kilometra. Edhe, dhe më thonë, nuk ka mundësi rejistrusit me ditë gjithë dhanat e personit dhe në që jetë dhanë, sepse është numri personal.
dhe shifror, edhe na me njëherë kemi burime tjera administrative që shfrytëzojnë. Diçka që... A i merë e përshamë këtu të KQZ-s, ose... Jo, Tarëcës. Arëcja... Kosova që është po Tarëcës, që përshamë nëse e mërë jemë, nëse mua nuk me regjistra në askush, dhe potencialisht të shikohet pse dikush figuran që është i regjistruar, ose në Arëcë, ose në Kosova, po supozoj, ose diku tjetër, por që sështë e kjo? Po, na kemi databazën, gjdo ditë kemi qasje në bazën e Arëcës. Arëcë është baza që jep KQZ-s institucion. Ne kemi full qasje aty për nevoje statistikës. Krahasohen pra ato? Po, po, ne një edhan që na vjen nga tereni, nëse ju deklaroni gjatë regjistrimit që, po themi, jam e pa punë, ndërsa atë këja, burime tjera, e shumë që je e punësum, e shumë me njerë që nuk i keni edhan të sakta. Po, ligjë... Asë të njeri verifikohet për punën? Po, po, se janë ata indikatorë dhe me thonë që janë të verifikushum, që janë në për burime administrative. Ligjë për isim thotë, përveç që të thotë, gjithë do të mërisu, dhanat do në me qenë atë të sakta. Po e përsëres, që të thotë do të japin dhanat të sakta, sepse ka burime tjera ne që i krahasojmë. Edhe njëjtë do të penalizohen dhe honor që të thotë, po themi që nuk japin dhënat të sakta. Po si mund dihet, për shembull, nëse një regjistrues vije në banesën time dhe unë jap të dhëna që nuk janë të sakta në kuptimin o të antarëve të familjes o çfarë do përgjigje tjetër në pyetjet që janë në këtë pyetësor, si mund të dihet që unë po e them të vërtetën dhe nuk po manipuloj me përgjigjet e mia? Po, çdo qytetar i Kosovës e tha pak më herët që e ka një numër personal edhe është me një regjistër tjetër. Ne kemi ato dhënat paraprake. E kemë prafërsisht, jo të sakse, si kur ta kemi këtë sakse, shmi bërë registrimin. Po, të dhanat e një personi, individi, për variabla ndryshme, për shambull. Nëse jam i papun, apo nuk jam pranari kësoj banesës, ndërsa figuran dhe administrative që ti je pranari banesës, ose nuk e ke një të pytje të pytje ka për bëjtësi, ka pytje ndryshme. Nuk e pronë bëjtësore, apo nuk e makina, apo diçka tjilë. Dhe sa ne kemi dhëna tjera administrative, kështu që kërkohet edhe nuk është një interes qytetarëve, mos me dhonë dhëna të sakta, sepse pyetjet janë thjeshta. Duket që deri këtu ka qenë problem me ardhmë deri në këtë fazë. Do të thonë ka dhënë shumë energji, shumë kohë, shumë instrumente. E tani, kur shkon intervista në ekonominë familjare, është këtë e thjeshtë. Pyetjet demografike, mosha, gjinia, viti lindjes. Nëse si japin sakta këtu? Nëse kur keni migru këtu, cili ka qenë vendbanimi i fundit që keni ardhur, sepse në vitet për hulumtime, i hjek ata që s'ka lindë në Prishtinë, po që ka ardhur vitet e fundit, apo nga vendbanimet tjera. Është me lesh, dhe me thonë, të dhanat do të me dhonë të sakta qytetarë. Nëse zbulohet që dikush ka gënyer ose... Sigurisht do të penalizohet ma vonë, sepse s'ka arsye, dhe me thonë, se dhanat e jo të sakta orientojnë politika me bon strategji, jo të sakta. Askujt nuk i nevojitin, edhe ati nuk i nevojitin, sepse nuk janë dhëna konfidenciale. Nëse ju përgjigjni një pyetje të regjistrimit, përveç pyetje demografike, janë pyetje për nivelin e edukimit, që nuk janë sekret diçka, nuk janë shumë personale. Edhe dhënat për çështjet sociale, dhe me thonë kushtet e jetesës, e banimit, gjitha ato, pasta janë pyetjet për punësimin, nëse e punësum, se e punësum, a ke vullnet me punu, pyetje të tilla, edhe për çështjet e profesionit, çfarë profesioni keni, nëse punoni profesionin tuaj adekuat apo diçka tjetër. E pasuria? Edhe një pyetje është, një modul është për shëndetin, që është shumë i mirë, sepse ka pyetje për shëndetin nëse ke vështërsi në të ecur, në të pamë, edhe në të dëgjuar. Edhe, dhe thënë, ka pyetje... Pyetje të pasuria? Te pasuria pyetësh... A ka dyshime që këtu mund qytetarët të mos e tregojnë të vërtetën, kur pyetën për ekonomitë familjare ose kur pyetën për investimet që kanë bërë në pronat e tyre, në shtëpitë e tyre? Dikush nuk dëshiron të tregoj sakt sa është vlera shtëpisë ose apartamentit? Nuk e kena atë pyetje sa është vlera shtëpisë, sepse ka hulumtime tjera me anketa ajo bot, sepse... Po kjo pyetje e famshme, sa ke rrogën, a është? Jo, jo. Nuk kanë. Jo, jo. Do të thonë regjistrimi nuk hyn ato detaje, apo ka disa ankete ku i marrin parat për shembull. Është shumë keq me tregu se nëse i marrë shtëpi një shumë të madhe, mund të ketë... Jeshtë caki, keqë bërëzë. Po, mund të... Dukush është komësia edhe është feja? Etniciteti. Po. Se na komësi nuk e kemë kështu, etniciteti është standart. Po, religionin edhe gjuën që e fletë ekonomia antarë të ekonomisë familja, gjuën kryesore. Këto pytje nuk janë të domosdoshme me u përgjigjë. Pra janë opcionale? Opcionale, sepse janë me kushtetutë o me liqë, regjistrusi duhet ja transmetoj qytetarëve, kur vjen këto pyetje, ti thot, nëse këto janë pyetjet për përkatësinë etnike, religjione o gjuhën,
mundi me u përgjigje apo mos me dhonë përgjigje. Do thonë, nëse nuk jep mbyllet, nëse dëshiron me dhonë, i jep atë pyetjet. Këto pyetje do thonë janë jo thelpsore. Zoti Kastrati, një e përmendët pak më herët që keni mësuar nga praktika e herëve të kaluara. Një gjë që për cilën kemi raportuar këtu në Klan Kosova të dielën, ka qenë mos informimi deri në pikën 0 i komuniteteve rom, egjiptian, ashkalin, xhakov që nuk kanë hiç informuar ata për këtë proces. A keni punuar me theks veçantë te këto grupe, te komunitetet për shembull, për të informuar për këtë proces, për të qenë më shumë afër këtij procesi në mënyrë që të bëhen pjesë e tij më natyrshëm? Ne kemi përdorë të gjitha mjetet e komunikimit që janë të disponueshme, përshia rrjetet sociale. Vetë çasja në rrjetet sociale tek këto komunitete nuk është të sekret se është shumë e vogël. Një prej mjetet që kemi përdorë janë rrjetet sociale. Po njëkohësisht kur është hap konkursi në gjitha komunat e Kosovës, për gjitha komunat e Kosovës, kryetari i komunës bashku me udhëhecit komunal, sepse në çdo komunë është një komision komunal atje. Ata kanë lëbut te komuniteti egjiptian, ashkali, rom, me të gjithë tjerë, që me aplikuan. Edhe ata janë të njëftum, plus këto dita prej të martës do tjenë disa OJQ, janë 15 OJQ, ka nga komuniteti egjiptian, ka raje, gjitha këto komunitetet, edhe ata kanë përdytyrë me shku të sesili komuniteti i veti me informu për procesin e registrimit. Në fakt, komunitetet, dhe me thonë që janë kështu shumë të vogla, si kur egjiptian, mund të akenë mos ta kenë do informacion detaj, po edhe Komiteti Shqiptar nëse deltin qytet e pyet dikan që nuk shihet rrjetet sociale apo media, ai nuk e din që është regjistrimi. E rëndësishme që intervista ne kemi planifikuar dhe ka nga secili komunitet. Dhe me thonë, nëse është ashkali, shkon ashkalia e bën regjistrimin. Edhe, me thonë, secili qytetari ka shku një mesaj për mes telefonit para disa ditëve, dia apo par dje, edhe janë ato flet palosit për komunitetet. Ata flasin zakonisht ja gjuhën shqipe apo gjuhën serbe, ka plepalose në gjuhën turke, janë shpërndan, edhe shpërndan. Sa është deshur gjindët edhe një metodë, ndoshta nuk po thëmë e veçantë, por për qenë më afër tyre, në kuptimin që e thamë, nuk është sekret që kanë qasje më të vogël në rjetet sociale, në internet, në telefona, mobile, kështu, pra është deshur të gjindët një mënyrë që t'i afrohet më shumë një hurive për këtë proces, sepse thash në Gjakov, gajo që kemi raportuar në Klan Kosova, kanë qenë krejtësisht pa informuar se do të bëhet regjistrimi popullsisë në Kosovë. Po, ata kanë mundësi me shiqu televizorin e vetë. Ne i kemi ofruar, dhe thonë, kur kanë, se kanë një disa ori, kanë, duket në rrëtë këtë, dyshin. E i kemi ofruar ka video, dhe me thonë, nga i komunitet që janë të bome, bashkë për atë komunitetin. Edhe ata nëse shikojnë, se s'ka gju, ashkali, mund të shikojnë emisionin Shqip apo Sërbisht. Se është shumë fështirë, dhe me thonë, bashkë se si një komunitet, se si në lagje me vizitu, sepse stafi asë kështë është i fokusum dikun tjetër. E kemi një ekip këtë vogër për fushat. Sa prit në cilët e në prit shmërit e juja, zë dhe Për? Për një mënë e Ju e keni edhe një shpërblim për ata që ja qëllon? Po, s'po dojmë e thonë shifrën, po. Se nëse sa thejmi... Sa, a mund të dalë numri i popullësis më i lartë, më i masë, sa i 2011, sa për më i vogël? Për thonë sinqerisht, dhe më thonë për gjithë qytetarët, pritjet janë që numri i popullësis rezidente në Kosovë dhe jetë më i vogël se vitit 2011. Kjo për shkak dy faktore, zvoglimit të natalitetit vit për vit, edhe të shkallës së lartë të emigracionit. Do të thonë, pritjet janë që popullësia do të jetë më e vogël se vitin 2011. Emigracioni, me qenë se u përmend, nëse një prind jeton në një zonë, po themi, jo në kryeqytet. Dhe tash një pjesë të familjes, o një djalë, o një vajzë, e ka në Prishtinë, po themi që 15 ose 20 vjet. Dhe një tjetër mund ta ketë aty në shtëpi së bashku që jetojnë. Të tretin, nëse i ka tre, ka në mërgim. Si do të t'i regjistroj? Një skenari, një familje kosovare, zakonshme. Aka shumë ashtu. Zakonshme, po. Si do t'i regjistroj? Po flasim për gjeneratat e reja, se tre gjeneratat e reja nuk i ka tre. Në këtë rast, nëse ka një fëmi, aty ku jeton me prindin, a i ajo regjistrojt atje. Po. Sepse është rezident. Po. Nëse ka këtu një në Prishtinë. Po që është me qira? Po, me qira është, apo rrinë të një shoqe, apo së është më nësi se mund tjetë edhe të një afëm që s'pagun qira, që farë do që të kenë me qira, pa qira, prënare, nëse rrinë pjesën më të madhe të vitit, më shumë se një vit, punon, jeton, flenë në Prishtinë, duhet të regjistrohet në Prishtinë rezident.
sepse kja nuk ndolidhet me adresën permanente. A du të registruat ashtë të prindis, rezidentë i Prishtinës, apo du të gjindit në Prishtinë? Ku gjindit? Se në cilën zonë shkon në Rishtusi, e pyt, më falë. Ju jeni këtu, aja deklaruat, aja jo, thotë, me qira, apo nuk paguj, po jetoj këtu. Punon këtu, jeton, vepron këtu, po, sepse i bon, shërbimet i men nga Prishtina. Ashtë jo e drejt, për shambull, kur i men shërbimet, se kjo është rezidenca, që aplikojnë statistikat. Ti mund të kesh adresën atje, për post, apo ku të shkesh me votu, a diçka tjetër, por statistika punon me rezidenca, sepse kështu janë shërbimet të ofruan këtë botën, jo vetëm ne, po në këtë botën. Dhe më thonë, aja duhet të rrisohet në Prishtinë, nëse kalon pjesën më të madhe të vitit në Prishtinë, themi më shumë se 6 muaj. Por prindi regjistron vetëm ata me cilët jetojnë në atë shtëpi? Po, vetëm se pyetet tek nëja familja sa banor janë këtu rezident, në këtë shtëpi, në këtë banesë. E diaspora? Diaspora rrisohet në dy forma. Rrisuesi ka për detyrë t'ja bëjë një pyetje nëse ketë dikant të afër në diaspor, nëse po, janë dikon 15 pyetje, janë thjesht ato. Por, diaspora rekomandohet strikt që më rrisu online. Ato nuk merren si statistika të vërteta, nëse je prindi për fëmijët që i ka një grupet? Jo, merren të vërteta ato. Po më nuk hynë pjesën e rezidentëve. Se në fund dalë me themi, danat preliminar apo finali, ku themi 1.700.000, pëthem, katë këtu në Kosovë, po gjatë rrisimit i në zonë o 1.000.000 që janë në diaspor. Po ata janë diçka tjetër databazë, tjetër. Diaspora ka një shansë të mirë, edhe shpizoj rasin dhe me thonë, është aplikacion kritësisht i thjeshtë, për 3 minuta e mbush, se janë vetëm 15 pytje, ku keni lindë, se është mënësi nëse ka lindë këtu, apo ka lindë atje e fëmija, nëse ka lindë këtu, viti komuna normal, vendbanimi nga keni shku, ku jeton i shteti, edhe ka disa pytje për edukimin, edhe a vje shpesh në Kosovë, që ka që kanë shku që 20 vjetë, nështë ka harru me ardhë, po them ka kështu. Po ka që vinë 2-herë, 3-herë, 5-herë, edhe komuna i në vitit ky flux i verës ku të vinë, apo dimri, dhe më thonë sa herë vinë, edhe një pytje është, a kanë pronë në Kosovë, sepse shifët ma vonë investime, sa po... Besoj që këtu do të kemi rekord, kove të fundë, kemi blerje... A kemi rekord për atyre që kanë pronë, po këtu në Prishtinë, do shta kam në dalë 35% që janë zbrasta banesat. Pra të nëzjerën shumë statistika më pasu të kastratit, që njerëzit kryesisht e mendojnë regjistrimin e popullësis, si kërë nëzjerë vetëm numrin e banorve që jetojnë në Kosovë, por nga kjo që pëthoni dhe nga pytjes që janë formuluare, duke si kur ka shumë shumë se sa herën e kaluar, pra do të mund të nëzjerën statistika shumë interesante dhe për kategoritë të ndryshme, jo veç për demografin. Po po, sigurisht, thash, pjesa demografike është dikun 20%, as 20%. Ka pytje për banesë që janë shtëpi, banesë shtëpi, shumë interesante. Vitin ndërtimit, nëse banesa ka i zështë për, nëse ka edhe në aspektin, dhe me thonë, fizik, nëse ka dhe një shtëpi, dhe një biznes që jo ka shkatru, edhe nëse ka humbje në aspektin e njërzor. Jam betëm 5 pytje, ka disa nën pytje, ky modul të honë është apliku, sepse është pas jenë nevojshëm, edhe do të shëbrej vetëm për një plëcu regjistat që janë aktual. Sepse e dim na ka pas disa iniciativa, po jo ndoshta gjithë Kosovën, sepse mund të ketë ekonomi familjar që s'ka shku asë njëherë kush, po ka pas dame gjatë luftet. Dhe më thonë, këto dana vetëm me plëcojnë regjistat aktual, sepse janë institucionet adekuate, dhe më thonë që mirë ma vonë me analiza detale, dhe shkojnë bëjnë intervista. Kjo praktik aplikohet, dhe më thonë, shtetet që dalin mas luftet, konflikt. Gjdo shtetë, dhe më thonë që... Sa shbohën të shpak? Shqo... Po, ma mirë vonë se kur, po, për ma shumë në Kroacijës, për shumë, Kroacija ka pas luftën 70 vite para neve, 91-92, e kam pas në formularin cenzusin 2011, po e kam pas atë prapë. Kroacija dëhon mas 31 vite e ka pas prapë, dhe thonë atë pytje, po të dhëtë se identike si ne. Nuk është vënd dëhon, asë njëherë, sepse këto vetëm e pletsojnë, dhe më thonë, nëse ka ndë një ekonomi familjar që s'ka mujtë me hynë atë farë regjistët. Pra dhe më janë pytjet për... Viktimat e luftës? Po, edhe për pronën, damet. Për damet. Po, edhe për viktimat, edhe për damet. Viktimat paka shumë edhe mundien për të damet, pas ta e është nështë që është pak më komplikuar. Po, të viktimat jemë në disa pyte nëse keni pas maltretim, keni pas psikik, ose jo, se viktimat dihen, sigurisht. Edhe këtu të sigurisht dhe dalin shumicat cilët kanë qenë, si të themi, shumë të maltretuar. Shqyqojmë kur vjenë registrimi. Dhe kur presim rezultatit e fundit? Në bas ligjit duhet më brenda 3 muaj, jo jashtë 3 muaj, po më brenda 3 muaj pas datës e fundit të regjistimit. Ne planifikojnë 17 maj me përfundu,
Danat paraprake do të pritet të publikohen në muajin korrekt, fillim muajit korrekt. Do të kemi shumë për diskutuar, besoj këtu në studio, statistika interesante pritet në shumë lëmi, jo vetëm në numrin